E gjitha kjo që po ndodh, unë e shoh që ju ishit shumë shqetësuar, se pash e gjatë sinkronit që ishit vërtet të shqetësuar për atë që po ndodh, mos u shqetëso. Në këtë punë kemi shqetësuar qytetarin. Është një skenar. Tani kur zjarri vjet për që vjen sa herë që afrohen zgjedhjet. Çfarë ndodh kur afrohen? Kush është sot dialektika reale në politikën shqiptare? Nuk ka një përballje mes PS-s dhe PD-s. Dhe këtë mund ta vërtetosh fare mirë nëse shikojmë diagramën e aktivitetit PS-PD brenda një viti. Në mëngjes të këtij viti ishin duke u therrë me njëri tjetrin. Nga dreka filluan u dashurun me njëri tjetrin, njëri dha vulën, tjetri dha kodin, tjetri dha amnistin, njëri ja bëri me sy, tjetri me dorë. Erdhi darka tani, përsëri fillojnë të zihen. Pse po zihen tani? Ka një strategji politike, strategji elektorale që zhvillohet shpesh në Shqipëri. Sa herë që vjen fushata, polarizohet situata. Pse? Sepse siç e tha Ergysi, me qëllim që mos ketë asnjë gjë në mes që dëgjohet, përverse dy palve të forta të cilat e polarizojnë situatën dhe kjo është arsye pse po ndodh ajo. Pra nuk është se këta u irrituan, PD-ja u irritua papritur me padrejtësitë e Ramës, sepse Rama e bëri tani vetëm për ta djegë. Jo, më Rama mbase ka bërë vetëm për ta djegat parlament që në 2015. Me reformën territoriale e me armët kimike. U ka bërë ai parlament për. Reforma territoriale është të kosto, gjithashtu opozita e bojkotoi procesin e hartimit të reformës territoriale. Për të folur, pra kur u ka bërë? Kur u ka bërë nga pipaja figurative për të djegur ai parlament? Çfarë, e kuptoj. Por pse po digje tani? Sepse vjen fushata elektorale. Dhe kush është frika, kush është antagonizmi real? Nuk është më antagonizmi mes PD-s dhe PS-s, jo, është lufta mes të vjetrës dhe të restut. Të vjetrit po mundojnë që të ruajnë të njëjtin status quo në të njëjtat parametra me të njëjtat raporte. Pra nuk kanë probleme. Për shembull Berisha s'ka problem të jetë Rama kryeminist. As Rama nuk ka problem që të jetë Berisha kryetari. Jo, e do patjetër. E do patjetër. Pra Rama ka një problem shumë të madh nëse nuk është Berisha. Jo, po sjaj sigurt që humba. A bravo. Hum me çdo lloj opozite përballë. Kta për të garantuar jetëgjatësinë e njëri tjetrit, do duhet që të jenë përsëri në një nivel siç janë sot. Pra në të njëjtat raporte siç janë sot. Atëherë si e bëjmë ne që të ruajmë njëri tjetrin? Vjen ky moment i fushatës, fillon spektakli. Digjen këte, do digjen Tirana, do hiden këshu, do bëjmë protesta, pra do harojmë fare në këta më pare gjeshë mëshë, a o putën për kodin më. Në mars, për amnistinë. U arrit në konferencën e kryetarëve në Kuvendin e Shqipërisë konsensusi për rritjen e Komisionit Drejtimore për reformën zgjedhjeve. A randa kur për amnistinë? Qartë. Ë, me njëri tjetrin. A i hoqin ata, pra një i falën Ramës një për t'i falë Rama vulën, këta i falën Ramës një 100 të korruptuar. Sepse e futën kodin nenin e shpërdorim detyrës e futën aty në amnisti. Edhe thanë që nuk do të amnistojmë asnjë subjekt të spakut, ndërkohë që ishin 4-5 veta ishin subjekti i spakut, ma tha Gazbardi. Ishim në një debat dhe më tha mua ja 5 veta janë vetëm subjekti i spakut. O pse me 5 nuk quhesh i thashun? Pra, e gjitha kjo që po ndodh është pjesë e spektaklit. Dhe pse bëhet kjo pikërisht për të bërë ne këtë emisionin këtu? Edhe për të ndryshuar publikun me dritjet që ka skena politike në Shqipëri. Dhe unë jam këtu për të thënë, për të thënë, për të thënë të vërtetën, tek ajo shtresë e cila do të dëgjojë argumente, por nuk do të shikojë njerëz si do të shikojë spektakël. A bravo. Pra, për ata njerëz, të cilët duan të dëgjojnë argumentin, ju them që mos u tërhiqni nga këto sepse janë çështje spektakli. Pra më mirë shikoni një telenovel turke sesa shikoni telenovel shqiptare, se të paktën ata harxojnë një lekë e bëjnë. Këta ato karikët vetëm. Pra ndaj po them që nuk ka asnjë gjë jashtë skenarit. Tu është e gjitha brenda një skenari, skenari do vazhdojë, këtu do agravohet situata, do polarizohet situata me qëllim që të mos lëjë njëri tjetër të futet në mes. Sa ja u minimizon votat ky polarizim dhe kjo marrëveshje e fshehtë? Absolutisht fare. Absolutisht fare. Nuk e ndjeni veten të rrezikuar në 2015? Absolutisht, sepse praktikisht sot çfarë ndodh është që sepse sistemi me listat e hapura të mbyllura për ju do të thotë jo, për sistemin ne kemi ankimuar, po. Çështja e listave, e di që kemi ankimuar. Ne kemi ankimuar në gjykatë kushtetuese, por do t'ja gjejmë anën, ja mund ta them sot. Tu që nisma thuri dhe Shqipëria bëhet, do futem me listat hapur. Do ta them unë këtu sot, do ta shikosh. Pra isa kanë përpara kameras. Pra nisma thuri dhe lëvizja dhe Shqipëria bëhet, do të futen në garën elektorale me listat hapura 100%. Me një listë të dyja partive. Hapur, po po. Me një listë hapur. Pra do të jeni të dy, do të jemi në koalicion. Po po po, po e kemi thënë. Kanë bërë ankimin e gjykatës kushtetuese. Pra do të futem me listë. Po edhe si do të shkojë gjykata kushtetuese. Kjo që thosë me lejo vetëm pa një pyetje. Kjo që thotë panuani, nëse realizohet, sinqerisht unë do ta përshëndesja shumë fuqishëm dhe shumë sinqerisht që listat jenë të hapura.